Lutar, për me lujt Celinin, për me lujt clown, për me lujt dancer, shto animator. Unë po du me ditë ku kam ra poshtë. Unë nisa të kuptoj, qysh o mundshme një njeri si ti me tonë këtë opportunity? Pse dalu në keq nëse kë ma ka ngull mu një farë aspekti? Londri kur e lu një rol dikuj tjetër, është numër 1. Rolin e vetë o knockout. Klodi është një off, po është në shumë frikacak. Klodi ka hy në comfort zone të lojës me Londrimin dhe nuk i shkputen dot. E shisha të ti, se ti nuk e shfrytëzojshi kreativitetin tam, po e shfrytëzojshi diqysin grup kreativitetin. Pse? Londri, si lutar, vetë vetja, nuk o i fort. Londri, ku ta luni rol, është shumë i fort. Po. Unë me Londri me lut rola, kë myt. Okej. Myt. Ama si lojtar, strateg, si kështu? Vet, Po, nuk ka, nuk ka. Okej. Do më thonë, unë e kam ndihmu ati. Po, shumë. Kë ka përfitu në atë aspektin se e vërtetën Londri është shumë i dobët. E ti që aty e ki hypë. Okej. Se ki i vërtet është shumë i dobët. Okej. Se s'ka faj, se ka në farë trauma. A lutar, për me lujt Celinin, për me lujt clown, për me lujt dance, shto animator, animator për hotela. Kë mu, që shto mon? Okej. Uki nuk performon, nuk din me performu në cirkus. Unë e që ti ma shumë si Uk, sa si clown. Okej. Mos më kupto gabim. Londri, ku pi arti, këto i bashku me Londrin, Londri e ka kuptu një sen. Me Klodin muj me lujt, jo vetë vetën. Edhe ka bashkëpunu me ty. Edhe i ka hecë perfekt. Edhe ajo ty të ka dështu. Nashta ti, i kon definitive vërteta, po kë e ka shfrytëzu qatë situacion. E në atë pikë, pse dalu në keq nëse kë ma ka ngull mu një farë aspekti? Ti del keq, se ti ke lut një loj, si ty, pavarësisht nuk përshtatet, po e ke lut për hatër tina, se e ki po vetën presion se të në Kosovë me një format, se edhe ti konë surprise, sigurone. Maje men që të fjallë, Londrimi si vetvetja, kur nuk ose për ti. Unë po du me ditë ku kam ra poshtë. Unë besoj se e keni një farë presioni ta luj, ta marr këta afër vetit, ta lujmë lojën që shpe lujna. E ke kuptu se me Londrin mu lidh, unë muj me hec për para. Ajo është shumë. Ama, a mundesh me më tregu ti qysh e kam kuptu, unë për deri sa ditën e tretë unë i kam dhënë zarf gre atij. E ki po se aurën e ka, energjinë e ka, prezencën e ka, fani ashtën, edhe normal rrit, a normal se shkon aty ku ashtën forca. Klik edhe në mendime shpesh herë e gjejmë njëri tjetrin që kemi mendimin e njëjtë rreth do situatave. Kjo nuk do të thotë që ne kemi luajtur bashkë kundër dikujt, sepse unë debatet që kam pas të mijat, Ki pas debate me Londrimin bashkë. Keni shku 10 herë, ju keni gjujt bashkë njerëzve. Ka dalë. Unë jo përballoj, po mos hajdeni Po me nuk ngre është sulm, akuza nuk mbi është sulm. mua që thoni që unë na sulmoj me Klodi, grup, jemi apo kupton? bashkë. E di çfarë po shohim te Klodi? Klodi është këput nga grupi vet, ka ardhur këtu, O, ku shumë e jemi fort. ne gjithë bashkë, në kuptimin që bëj një debat me ty dhe të shohë që edhe ne japim argumentet tona dhe ta përkthej situatën si ju që na quajtët ne që sulmojmë, ja ku po na sulmoni ne. Ka diferencë, Klodi. Këtë qëto shka i ki folë, sa nuk përputhën, sepse ti shumë ki hup kohë Londrin me Lionën, me tash edhe kushtrimin edhe me atë grupin tonë. Unë nisa të kuptoj, qysh o mundshme një njeri si ti me tonë këtë opportunity, tonë këtë mundësi si ju ka afru me hup qas shumë kohë me do njerëz se e kanë fut në comfort zone.